Serbi nuk është që neve të prekemi nga disa elemente sensitive. E para, e dyta, po të vëmre me kujdes ligje. Mundet të jetë që mënyrën se si perceptohet ajo nena zvëndësuse, dhe ajo është zvëndësuet si materi. E ka pranuar? E ka pranuar në kontratë? Pra, dakord, po mund të pranuar njerëzit për arsye shumë të ndryshme. Dhe neve i referohemi perceptimit të personit tjetër. Pra ne personit tjetër çfarë e konsiderojmë? E konsiderojmë një mekanizëm, një aparatur, të cilën shtypën butonin, në nxori fëmin, më falni që po përdor këto terma, janë të rëndë, por për të kuptuar situatën, dhe pastaj çfarë ndodh? Urdhroni, merreni mandje dhe pa vendim birësimi, e shtequr dhe ajo opcion që më përpara ka qenë, opcioni i birësimit me vendim gjukate. Në këtë rast nuk kemi me. Mjafton të jenë shkojtur deklarata dhe palët ndahen palët, po hija mbetet mbrapa. Dhe neve sot po diskutojmë pa fundësisht për problemet e mëdhaja sociale që shfaqen të këtë rinjë dhe pjesa dërmuese ku e kemi ne? Tek çedimi i sjedhjes së prindërve, i mënyrës se si kanë ardhur në jetë, në mënyrës se si janë perceptuar. Këto janë problematikat që shfaqim sot. Ne sot ngrihemi dhe flasim për probleme shoqërore. Po pse flasim për këto probleme shoqërore? Çfarë duam që t'i themi këto probleme? I themi pikërisht pra sepse ka ndodhur deficienca gjatë zhvillimit, gjatë rritjes së fëmijës dhe kur flasim këtu që ka ardhur fëmia në një marrëdhënie normale e çiftit dhe fëmia po rritet nisur prej kësaj zanafille, të themi në rregull, të lishme. Në këtë rast neve kemi një zanafill të palishme, ose të lishme mund tjetë, ase ligjën e bëmë... Që në ngjizjen e saj, po flasim. Që në ngjizjen, fillon problematika, dhe pastaj kjo problematik vazhdon edhe në socializimin e fëmijëve. Ne jemi prindër dhe dim sa e vështirë është dhe sa mund e djerës lëmë, qofsh kur kemi një, dy, tre, apo dhe më shumë, sa e vështirë është ti socializosh, jo thjesht i arsimosh.